Për gjatë vitit 2022 u çelën disa ekspozita fotografie dhe pikture në Shkodër nga artistë të ndryshëm dhe shumë prej tyre u zhvilluan në Galeri Noda me nismën e fotografes shkodrane Rozafa Shpuza. Mikpritësja e kësaj galerie shpreh se viti që lan pas ishte i pasur artistikisht për galerinë. Ka mikprit artista edhe nga shtetet e ndryshme, por edhe lloje të ndryshme ekspozitash. Do të thënë, un kam mikprit fotografi, kam mikprit mozaik, piktur, muzik, letërsi, do më thanë oda vjet është këthy në një mriz ku arti edhe kultura ka kumbu kaq bukur edhe kaq fort, edhe unë njihem mirë edhe njihem krenare që puna jeme edhe përkushtimi jem e kanë pas këtë jehon edhe këtë se në fund vitit në ta në bajmë përfundime, edhe që kena ba, edhe unë një mirë që përfundimi 2022-shit mu më ka gjithë plot. Artistja Rozafa Shpuza thosë se që në fillim galeria ka padur për qëllim jo vetëm mikpritjen e artistëve të ndryshëm, por edhe promovimin e Shkodrës, megjithatë kërkon më shumë përkraje për sa i përket iniciativave të tilla kulturore, ku organizimi i tyre nuk është një mision aq i lehtë. Ky ka qenë që këtu të bëhet një vend mikpritës për artistat, ata ta ndin vedin mirë, ta ndin vedin të vlerësum, ardarësit të presin mirë, nërko të kenë mundësi të shofin Shkodrën edhe bukuritë e Shkodrës, edhe këtu po gjaj vendin me theksu që nuk duhet me lanë këto loj organizatash, apo OJF-sh, apo galerish artit, nuk duhet me lanë mshirën e fatit. Bashkia, ose institucionet shtetënore, duhet me menu edhe me gjetë një mënyrë që me përkra, se unë këtë punë nuk e baj për vedi. Edhe për vitin në të cilin kemi hyrë, kjo galeri do të vijojë të mirë pres artist nga gjithë bota. Për 2023-shin, galeri Oda ka fillu, ka hapë thirrjet për ekspozita, rrjetet sociale janë ato që e përhapin edhe baj një honin e këtyne gjanave, po me sa po kuptoj galerioda e ka fitu tash i këte emën të mirë, edhe artistat vet e shpërdajnë në përmisht e tyne, isha në Shkodër, isha në Odë, hapa një ekspozit, shkodrant, ardarësit erdhen me ban pytje, me mikpriten, do më thanë, tanë këto janë emocione që një artist i merë me vedi, prej Odës, prej Shkodrës, prej ardarësve Shkodran, edhe ma shumë, edhe ma gjanë. Fotografja Rozafa Shpuza premton mbështetje për artistët me projektet e tyre.